çështje shumë rëndësishme. Stani të interesur ju për opozitën. Opozita tani shpall fushatën për këshilltarët. Tani ne hymë në fazën e përzgjedhjes dhe të këshilltarëve. Ajo çka mund t'u them unë ju me siguri është risia e këtyre këshillave se do ketë një përqinje të caktuar nga shoqëria civile. Hapja dhe vetëm hapja është konstantja e Partisë Demokratike.